Unë kam blerë kësaj. Poi ho testato treni? Poi ho testato treni? Jo, nisam Toyota kështu patraj, me ato 6 pistonke. Po i krau. Dy valvë, po? Po 6 pistonke. Të shive në valvet, direkt. Po, ne valja dhe nësi. A dhe tupe, po. Dhe nësi. Të këtë vetëm e montuaj, direkt. Do kape, që më të dhe i kape. A këtë një? Ha? Që kam është? Ka të rrisem? Sa zhurma modë o boga këtu. Këto tre janë të fitje, të? Dy janë skarë. Po bë, të dy janë pak më të marë. Jebe, fort. Jebe, jebe. Jebe, jebe. Disha, maro. Dashuri. Maroj. Si të po minimum era. Ka zona punë, ha, vazhdojmë e këtë. Është 5 valë. Është 5 valë. Jo, e ka ato, ka si lejtë motorë poshtë. Ja, e dhe të opo. E isin tu, po. Opo. Majë, ma. Majë. Bëjtë shumë. Hajde, jebe. A di pse? Shkoj të ketë 3 qyra
No, napred.